Plas grushti në parlament zbulohet arsyeja. Një përplasje ashpër ka ndodhur në parlamentin e Gjorgjis pas diskutimeve për një projekt ligj për agjentët të huaj. Sipas mediave të huaja, projekt ligji është propozuar nga qeveria dhe pritet miratohet në ditët në vijim. Opozita e vendit e ka kundërshtuar ashpër këtë ligj me pretendimin se pengon integrimin e vendit në BE dhe NATO. Kjo ka bërë që përfaqësuesit opozitar të përplasen fizikisht me përfaqësuesit e partive Ëndra e Gjorgjis dhe Demokracia Gjorgjane në pushtet. Përleshje dhunshme mes deputetve duket edhe në videot e transmetuara nga brenda ndërtesës parlamentit në Tbilisi, ku kryetari Komitetit Çështjeve Ligjore të trupit u shfaq duke goditur kreun e partisë opozitare Lëvizja e Bashkuar Kombëtare, e cila kundërshton ligjin. Kritikët e ligjit e krahasojnë atë me një ligj rus të vitit 2012, i cili është zgjeruar dhe po përdoret për të shtypur shoqërinë civile dhe mediat e pavarura në Rusi. Ata thonë se ligji sinjalizon një zhvendosje drejt totalitarizimit në Gjorgji. Presidentja e Gjorgjis, Salome Saurabishvili, ka thënë se do të vërveto ndaj projekt ligjit i cili nëse miratohet do të rrezikonte shpresat e Gjorgjis për të antarësuar Union Europian dhe në NATO.